Aksidenti me pasoja të rënda i ndodhi mbrëmjen e të dielës pranë fshatit Leshnic, ku mbetën të plagosur 4 persona dhe një drejtues mjeti humbi jetën, ka sjell edhe një arrestim. Burimet të policisë bën me dije se është arrestuar shtitasi Daniel Hyka, 38 vjeç, nga fshati Pretush. Arrestimi i tij në flagrancë u bë me akuzën e shkeljes së rregullave të qarkullimit, ku u kryet të hënën në spitalin e traumës në kryeqytet, ku Hyka u dërguar në trajtim të specializuar mjekësor. Nga aksidenti automobilistik i ndodhur në vendin e quajtur kryeqyzimi i Leshnicës, humbi jetën një 53 vjeçar nga Kamza. U plagosën rënë bashkëshortë e atij, dy persona që udhëtonin së bashku me ta, dhe nga ana tjetër, 38 vjeçari Daniel Hyka që u përplas duke drejtuar një autovetur tip Benz. Policia, duke u bazuar në hetimet e saj në vendngjarje, rezulton se e ka gjetur përgjegjës 38 vjeçarin për këtë aksident të rënd automobilistik.